nëmër të Atit, të të mirit e dhe shpirtit qenjt. Paqja me ju. Vlezër e motra, në këtë natë të jetë të shenjt, në të cilën Jezu Krishti, Zotin, prej vdekjes kaloi në jetë, kisha i ftonë bitë vetë të shpërndar në për botë, të bashkohen për të ndenjur zgjuar dhe për të lutur. Prandaj, nëse duam të përkujtojmë pashkët e Zotit me dëgjim të fjales dhe me kremtim të misterve të ti, kemi shpresë se do të marrim pjesë edhe në triumfin e ti, bivdekjen, dhe se do të jetojmë bashkë me të në hyjen. Të lutemi. O hi, ti në përmirin tëndë, ua fale besimtarve dritën e shkëlqimit tëndë. Bej që në sajjet e këtyre festave të pashkeve, të ndizemi me dëshira qiellore që me shpirt të pasur të arrim në të kremten e lumturisë për hershme, në për Krishtin Zotin tonë. Krishti dje dhe sot. Ai është fillimi dhe mbarimi, alfa dhe omega. Të tijat janë kohët dhe shekuit, ati i qoft lavdia dhe sundimi për të gjithë shekuit të shekuive. Amen. Me anën e varrëve të tia të shenjta, dhe të lavdishme, në mbroft, dhe në ruajt, Krishti Zot, amen. I shpërndaft errësira të zemrës dhe të mendjes.
Zocte ce ne se vrea de fuze de tu, per tași pal dormire de mie, se ești un gille ne ti te scende, per te ate pe ești per cent, amen. Let us put them to ne hare, cheta d'angelor te cebe. Let the galdoin bares tu esite huit, te perfitor en embretit cachte maderuesem. Let cum boye me gazimboria espetimi. Let the gezohed de toka, eshen dritur me kachum drita. Ve en dritur ngashkelchimi imbretite amshuar. Let vere se ujduk teri barbotes. Let gezoje de nanakish estoliso meshkelchimi nejit kesai drite te ky tempul te ushtoj me brohoritje te popolite vet soti qoft me ju dhe me shpirtin tëm. Ti lartësojmë zemrat, i kemi të Zotin. Të falenderojmë Zotin hyjin ton. E shpune denj dhe drejt. Për një mend të shpune denj dhe drejt, me të forcën e zemës e shpirtit të zëriton. Ti këndojmë laf dhe hyjit të padukshëm, ati të gjithë pushteqëm, dhe të një lindurit birit të ti, Zotit ton, Jezu Krishti. Ky për ne jalau ati të amshuar dhe tyren e Adamit, dhe me gjakun e vetë shend e shleju dënimin e mëkatit të par. Këto janë të kremtët e pashkëve, në të cilat flijohet qenji vëtet, me gjakun e të cilit shugurohen dyet e besimtarëve. Kjo është nata në të cilin ti bërë që e të rritan bite Izraelit të liruar nga robëria e Egjiptit, të kalonin pa u lagur detin e kuq. Kjo është nata e cila me dritën e shtyllës e zjarit e pastroj e rësirën e mëkatëve. Kjo është nata
që sot në botën bar, ikthen hirë ata që besojnë në Krishtin, dhe I pashkon në shenjë të ri, duke I liruar nga veset dhe mjegula e mëkateve. Kjo është nata në të cilën Krishti, duke I këputur pranga dhe vdekjes, dolin nga dënyjes nga vari. O, mirësi I mrekullueshme, që dëftove ndaj nesh. O, dashurie paqmueshme, ba mirësie, për të shërbuar shëbëtorin e flijove pirin. O mëkat, një ment do mosh doshëm I Adamit, që u shlye me vdekjen e Krishtit. O, I lumi faj, që meritoj të kishte një shëlbues të til dhe kaq të madh. Prandaj, shenjë të rimie kësaj natë, I dë bon më rapshtit, I laën fajet, u kthen pa fajsin më katarëve, dhe gëzimin të pikëluarve. O, natë me të vëtet e lumtur, që bashkon qelin me tokën, dhe njeriun e pajton me hyjin. Prandaj o ati shend, në këtë natë plot hirë, pranoj e flinë e mbra mësurës e kësaj lavdije, që në këtë kushtim kremtor të qiriut, fryti I punës e bletëve, po ta paracet kisha e shend në pëduart e mbarështuesve. Po të lutëm I prandaj o Zot, që ky qiri I kushtuar në nder të emritënd, të qëndroj I palikështuar për të mposhtur e rësiren e kësaj natë. Dhe I erë kënqëm I pëlqyë prej teje, të pëzihet me dritën dhe nësi qelore. Dritën e ti, leta gjejtë ndezur yli I mëngjesit. A I yllë që nuk përëndon, Krishti biri ytë I cili I njallu prej së vdekurish, e shëndrit bar një rëzimin, dhe jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. I këtë që rejnë fërullën. Vlezër modra, pasi kemi hirë kremtorisht në vigjiljene, të dëgjojmë tani me zemër të qetë fjalen e hyjet. Të kujtojmë se si hyje e shpëtoi popullin e vetë në kohet e kaluara, dhe si në kohen e fundit na e dërgoi birin e vetë qelbues. Të lutemi që hyje të qoj drejt qelbimit të persosur
και τε βέπερς πετιμτάρε τε πάσκευε. Lexim prej librit të Zanafilës. Në fillim, Hyi krijoi qiellin e tokën. Hyi tha, le ta bëjmë njeriu në shëmbulltyrën e në përngjasimin ton, që të jetë zotërues i peshqve të detit, i shpendëve të qiellit, i kafshëve, i mbar tokës, dhe i çdo zvaraniku që zvarritet mbi tokë. Hyi krijoi njeriu në përngjasimin e vet, e krijoi në përngjasimin e hyjit. I krijoi mashkull e femër. Hyi i bekoi dhe u tha: "Shtohuni e shumohuni, e mbushëni tokën dhe sundojeni atë. Bëhuni zotëruesit e peshqve të detit, të shpendve të qiellit dhe të çdo gjallëse që lëviz përmbi tokë." Hyi tha edhe: "Ja, çdo bim që qet farë mbi tokë dhe të gjitha trungjet që kanë në vetvete frytin e pemës që qet farë, le të jenë ushqimi juaj. Të gjitha kafshve mbi tokë, çdo shpendi të qiellit e çdo gjëje që lëviz mbi tokë, në të cilat është fryma e jetës, i jap për ushqim secilin mbar të gjelbër." Dhe u bë ashtu. Hyi shikoi gjithçka kishte bërë dhe ja ishin shumë të mira. Fjala e Zotit. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Plot është toka. E drejtë është fjala e Zotit. E të gjitha veprat e tia me besë. E do drejtësinë e gjyqin. Se plot është toka me mirësinë e Zotit. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Prej fjalës së Zotit u krijuan qiejt. Prej frymës së gojës së tij çdo trup qellor. Si në rrëshiq i mbledh ujërat e detit. Oqeanet i qet në ujë mbledhës. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Plot është toka. Luma i komb që përhy e ka Zotin, populli që Zoti e zgjodhi për pronë. Zoti shikon nga qielli e i sheh të gjithë bitë e njerëzve. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Shpirti ynë shpreson në Zotin. Ai është ndihma dhe mburoja jonë. Mirësia jote qoftë mbi ne, o Zot. Sikur se ne shpresojmë në ty. Plot është toka me mirësinë e Zotit. Plot është toka me mirësinë e Zotit. E lutemi. O Hije gjithë pushtetshëm dhe i amshuar, ti e mrekullueshëm në të gjitha veprat e tua, bej që bitë tu që kesh elbuar të kuptojnë se krijimi i botës në fillim ishte veper e shkëlqyer, por ma i shkëlqyer ishte në plotësinë e kohës shelbimi i tyre me flijimin e Krishtit pashkeve tona, a jeton e mbretëron në shekuj të shekujve.
Leximi prej librit të Zanafillës. Në ato ditë, hyi e vuri në provë Abrahamin e i tha: Abraham, ai ju përgjigj, tek jam. I tha: Merë djalin tënd të dëshirit Izakun, të cilin e do, e shko në trevën Moria, e atje ma kushto flish shkrumimi mi njerën ndër kodrat që do ta të tregoj. Kur arritë në vendin që hyi ja kishte dëftuar, Abrahami aty e ndërtoi ilterin dhe mbi të i renditi drut. Mandej, e lidhi Izakun djalin e vetë, e vendosi mbi ilter mbi turën e druve, shtriu dorën dhe e mori thikën për ta flijuar djalin e vetë. Kur që, prej qiellit bërtiti angjëlli i Zotit: Abraham, Abraham, ky u përgjigj, urdhëro. Angjëlli tha: Mos e çoj dorën tënde mbi fëmijën tënd dhe mos i bëj far dëmi. Tash po e shoh se ja ke drojën hyjit dhe për shkakun tim nuk e kurseve as djalin tënd të dëshirit. Abrahami i qoj sytë larë dhe pa një dashtë të ngatruar për brirësh një shkure. E mori këtë dhe i kushtoj flish krumimi në vënd të të birit. Atë vënd e quajti Zoti She. Këndej edhe sot e kësaj dite thuhet: Në malin e provanisë së Zotit. Engjëlli i Zotit e thiri Abrahamin për të dytën herë prej qiellit e i tha: Pasha mua është fjala e Zotit, pasi e bëre këtë gjë dhe nuk të shdhimsur djali yt i dëshirit, unë po ta fal bekimin tim dhe do të bëj që pasardhësit e tu të shtohen por si yjet e qiellit, por si rëra në bregun e detit, ndërsa pasardhësit e tu do t'i pushtojnë dyert e armiqive të vet dhe në farën tënde do t'i jenë bekuar të gjithë popujt e tokës. Pasi ti ma dëgjove fjalën. Fjala e Zotit. Të themi së bashku: Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Zoti është pjesë e trashëgimit tim dhe gota ime. Në dorën tënde është fati im. Zotin e kam gjithmonë parasysh. Më rrinë të djathë, nuk kam se si të rrëzohem. Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Prandaj kaldon zemra ime, gëzon shpirti im, mbar trupi im pushon në qetësi. Zot më lësh shpirtin në nën tokë, as zot e lejosh që shenjti yt të kalvet në dhe. Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Ti do të më tregosh udhën e jetës, gëzimin e plot para fytyrës sate, kënaqen e amshuar në të djathtën tënde. Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Më ruaj o Zot, sepse në ty shpresoj. Të lutemi. O hi, ati i besimtareve, ti që në mbar botën ishton bite premtimit tënd duke udhuruar hirin e birësimit dhe me misterin e pashkeve, birin tënd Abrahamin e ben atin e të gjithë kombeve. Si i ishe betuar, bej që popujt e tu të pranojnë denjesisht hirin e grigjes sate,
në për Krishtin Zotin tonë. Lexim prej librit të Daljes. Në ato ditë, Zoti i tha Mojsiut, "Përse po lëshon klifma nga unë?" Urdhëroi bijve të Izraelit të nisen. Ndërkaq, ti çoje shkopin tënd, e shtrije dorën tënde përmbi detë ndaje, kështu që bijtë e Izraelit të kalojnë përmidis të detit në përterik. Unë do t'u anguroj zemrat e egjiptianëve që t'ju përndjekin. Unë do t'a dëftoj mandërinë time në faraonin e në mbar ushtrinë e tij, në karroca dhe në kalorësit e tij. Kështu egjiptian do të kuptojnë se unë jam Zoti, kur të jem adhëruar në faraonin, në karrocat e kalorësit e tij. Engjulli i hyjë, që u prindë të qetave të Izraelit, doli pas tyre, pashtu me të edhe shtylla e resë, prej përpara doli prapa, zuri vendërmjet ushtrisë egjiptianëve të Izraelitëve. Reja ishte erret për egjiptian, kurse Izraelitëve u ndriçon të natën. Kështu nuk mund t'i afroshin njëri tjetrit krejt natën. Atëherë Mojsiu e shtriu dorën bidet. Zoti e shtyri gjithë natën detin me anë të një ere të fortë të nxehtë, dhe ndau ujrat u ndanë. Bijtë e Izraelit hynë midis të detit në përterik, sepse uji ishte bërë pothuajse mur në të djathtë e në të majtë të tyre. Edhe egjiptianët që po i ndiqnin hynë pas tyre, mbarë kaloria e faraonit, karrocat e tij e kalorësit midis të detit. Kishte ardhur koha e rojes së mëngjesit, dhe ja, Zoti ja lëshoi një sy për shtyllës së zjarrit e të res ushtrisë egjiptianëve, e përshtjelloi, ja frenoi rrotat e karrocave sa që me zi mund të lëviznin. Atëherë than egjiptianët, "Të ikim prej izraelitëve, Zoti po lufton për ta kundër nesh." Zoti i tha Mojsiut, "Shtrire dorën mbi det. Ujrat le të hidhen mbi egjiptianët, mbi karroca dhe kalorësit e tyre." Kur Mojsiu e shtriu dorën drejt detit, në mëngjes herë deti u kthy në vendin e parshëm. Egjiptianët, duke u munduar të iknin, ujrat u vinin drejt tyre. Kështu, Zoti i mbuloi me tallazën e midis të detit. Ujrat u kthyen dhe i mbuluan karrocat e kalorësit të mbar ushtrisë së faraonit, të cilët për të ndjekur izraelitët kishin hyrë në det. Nuk shpëtoi prej tyre asnjë përbe, kurse bijtë e Izraelit kishin ulëtuar midis të detit për të rikë, dhe ujrat për ta ishin bërë si mur në të djathtë e në të majtë të tyre. Po në këtë ditë, Zoti e shpëtoi Izraelin prej duarve të egjiptianëve. I pan egjiptian të vdekur përmbi bregun e detit dhe dorën e fortë që ushtroi Zoti kundër egjiptianëve. Populli i dha nder Zotit, e vuri besimin e vet në Zotin dhe në Mojsiun, shërbëtorin e tij. Atëherë Mojsiu dhe bijtë e Izraelit e kënduan këtë këngë në nderë të Zotit e thanë, "Le t'i këndojmë Zotit, sepse mrekullisht nga Allahu, kale kalorës plandosi në fund të detit." Fjala e Zotit. Të themi së bashku, t'i këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e ti. Le t'i këndojmë Zotit, sepse mrekullisht nga dënjeu, kalë e kalorës plandosi në fund të detit. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai, veç ai më shpëtoi,
ai është hyj im, atë lavdëroj. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e ti. Është hyj i atit tim, atë e lartësoj. Zotin askush se mund, Jahue emrin e ka. Qere e ushtri të faraonit në deti plandosi. Luftëtarët e ti të zgjedhur, deti i kuq i mbuloi. Pelgu i përpiu, humbën siguri në pus. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e ti. E djathta jote, o Zot, fuqi e të merrueshme, e djathta jote e goditi armikun, do të ashtish dhe të të mbjellësh në malin e trashëgimit tënd. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e ti. Në banesën tënde të përhershme, që ti vetë e përgatite, o Zot, shenterore, o Zot, me duar të tua të përftuar, Zoti do të sëndoj për gjithmon e mot të jetës. Ti këndojmë Zotit, e mrekullueshme është fitoria e ti. Të lutemi. O hi, ti bene të shëndrisin edhe në ditët tona mrekullit e dikurshme. Atë që me fuqin e të djatë të sate, ke berë me popullin e hebre, kur e lirove prej ndrydhjes së faraonit, e kryen edhe tani me ujin e rilindjes për shpëtimin e kombeve. Bej që të gjithë njerëzit e botës të numerohen derbit e Abrahamit e të behen pjestar të nderit të popullit të zgjedhur në për Krishtin Zotin tonë. Lexim prej librit të Ezekielit profet. Do të zbraz mbi ju një ujë të pastër dhe do të jap një zemër të re. Fjala e Zotit me që drejtuar e me tha: Biri njeriut, kur shtëpia e Izraelit banonte në tokën e vet, e pati përdhosur atë me sjellje të vet e me veprat e veta. Sjellja e tyre ishte para syve të mi, por si papastërtia e gruas së papastër. Unë atëherë e zbraza zemërimin tim mbi ta, për shkak të gjakut që derdhen për mbi tokë, dhe për shkak të idhujve me të cilët e ndotën. Ish përndava ndër pagan dhe i treta në vende të ndryshme, i dënova sipas sjelljes së tyre dhe sipas veprave të tyre. Por edhe në popuj ndër të cilët u shpërndan, të cilët shkuan, e përdhosen emrin tim të shejt, sepse flitej për ta. Ky është populli i Zotit, e ju desh të dalë për i tokës së ti. Por unë pata nderim për emrin tim të shejt, që e qëndëroj shtëpia Izraelit në popuj ndër të cilët shkoj. Prandaj, kështu thua e shtëpisë e Izraelit. Kështu thot Zoti hyj, se bëj këtë për ju o shtëpia e Izraelit, por për shkak të emrit tim të shejt, që u qëndërua në popuj të cilët shkuat. Unë do të shëjtëroj emrin tim të madhërushëm, të cilin ju e qëndëruat ndër popuj, e ndotët në mesin e tyre që paganet të din, se unë jam Zoti, thot Zoti hyj, kur të dëftohem i shejt ndër ju e parasyve të tyre. Do t'ju heqë prej paganve e do t'ju bashkoj nga të gjitha vendet dhe do t'ju sjell në vendin tuaj. Atëherë, do të zbraz mbi ju një ujë të pastër dhe do të pastroheni nga të gjitha ndytësit tuaja. Do t'ju pastroj nga të gjithë idhujt tuaj.
Unë do t'ju jap një zemër të re, një shpirt të ri do t'a fus në ju. Do t'a nxjerr nga mishi juaj zemrën e gurt, e do t'ju jap një zemër mishi. Shpirtin tim do t'a fus në ju, e do t'a bëj që të ecni urdhërimeve të mia, e t'i zbatoni, e t'i shtini në veprim gjyqjet e mia. Do të banoni në tokën që adhurova etërve tuaj, ju do të jeni populli im, e unë do të jem hyji juaj. Fjala e Zotit. Me galdim do të merri muj nga burimet e shërbimit. Me galdim do të marri muj nga burimet e shërbimit. Që, hyji shërbuesi im, kam besim e nuk kam frik, sepse fuqia ime e mburja ime është Zoti, ai është shpëtimi im. Me galdim do të marri muj nga burimet e shërbimit. Falenderojeni Zotin, thirreni emrin e ti, shpallni ndër popuj veprat e tia, kumtojeni madhërin e emrit të ti. Me galdim do të marri muj nga burimet e shërbimit. Me galdim do të marri muj nga burimet e shërbimit. Këndoni Zotit, sepse krijoi mrekulli, leta marrë vesh bota mbarë, brohoritni e këndoni lavde, ju banorët e Sionit, sepse i madhërishëm është në mesin tuaj, shenjti i Izraelit. Me galdim do të marri muj nga burimet e shërbimit. E lutemi. Ohi, ti na mësone me të dy beslidhjet si ti kremtoj misteret e pashkëve. Bej të kuptoj mishiren tënde që me përdorimin e dhuratave të tanishme të forcohemi në shpresën e të mirave të ardhshme në për Krishtin Zotin tonë. Thank you.
Ελούτεμι, όχι ετί τσεκετενάτε σου γκουρού εσμε, εσυντρίτ με λαβδίν εν τζάλιες εζότητ, τζάλεν εκείσεν τεν δεχείριν εμπειρεσίμιτ, και στούτσε τε περτερίρ με τρούπε με σπίρτ, τα κουστόιμ σερβέσεν με ζέμερ τε πάστε, νε περζόριν τον Ιεσού Χριστίν πύριν τεν, Che metie ton embreterone baschim me spirin shein tui, per te gite shekui te shekui ve. Lezim pre letrës së Shëmpalit Apostull drejtuar Romakve. Vëllezër, Pa nuk e dini se të gjithë sa jemi pagëzuar në Jezu Krishtin, jemi pagëzuar në vdekjen e ti. Me anë të pagëzimit pra, bashkë me të, jemi varrosur në vdekje, që si kurse Krishti u ngjall në lavdin e atit prej të vdekurve, po ashtu edhe ne të jetojmë në jetën e re. Pra, pasi jemi krejtësisht të bashkuar me të, Me një vdekje të ngjashme me të tijen, me siguri do të bëhemi plotësisht një me të në përgjasim të ngjalljes së ti. Le ta kemi parasysh këtë gjë. Njeriu i ynë i vjetur është kryqëzuar bashkë me të, që të shkatrohet ky trup i mëkatit. Kështu që mos t'i robërojmë më mëkatit, sepse i vdekuri është i lirë nga mëkati. E në qofë se vdishëm bashkë me Krishtin, besojmë se edhe do t'jetojmë bashkë me të. Mbasi e dim se Krishti i ringjallur nga të vdekurit nuk vdes më. Vdekja nuk ka më pushtet mbi të. Vdekja e ti që vdekja një herë për gjithmonë për mëkatin, kurse jeta e ti është jetë për hyj. Po kështu edhe ju, mbane veten se jeni të vdekur për ka mëkatin, e të gjallë për hyjnë në Jezu Krishtin, fjala e Zotit. Falenderojmë e hyjnë. Alleluia. Alleluia.
Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Lexim ju ngjillit shejt sipas Mateut. Mas të shtunës, në të zbardhën të dritës, të ditës së parë të javës,
Shkun Maria Magdalene dhe Maria tjetër për ta pa vorrin. Kur që, ra një tërmet i malë, sepse angjëll i Zotit zbriti prej qiellit, u afru, rrokullisi gurin dhe ulë përmi te. Fytyra ti ishte për se vetima dhe petku i ti i bardhë për si bora. Rojtartë, prej frigës u dridhen, duke u basit ishin të dekun. Atëherë angjëll ju tha grave, ju mos u tremni, e di se kërkon Jezusin e kryqëzuar, ai nuk ashtë këto. U ngjall si kur se tha, ejani dhe shikoni vendin ku kje vu, dhe manaj nëzitoni të shkoni dhe diftoni unë zanëzve ti, unë gjallë zdekunish, dhe ja, po shkonë për para jush në Galilej. A ti do të shikni? Ja, unë ju tregova. Ato me njëheru largun prej vorit me frigë, por njëherësh me gzim të malë. Shkun me nëzitim të lejmërën zanëzve ti. Dhe që, u doli Jezusi për para dhe u tha, ju falem. Ato u afrun, e morën ngryk dhe adhurun. Atëherë Jezusi u tha, mos kini frikë, shkoni e lajmërni vllaznit e mi të shkojnë në Galilej, atje do të më shohin. Fjala e Zotit. Ty, o Krist. Dihem shumë lumtur që ju takoj në këtë orë, sepse kur nuk kam mundësi të takohem me besimtarët tanë natën, përveç natës së Krishtlindjes dhe në këtë natë. Por, ndërsa zakonisht ju takoj në këtë kishë katedrale, si vjetë, por ju takoj në shtëpi tuaja, në përmjet televizorit. Çdo vit ne kremtojmë me shumë solemnitet festën e Pashkëve. Dhe çdo vit kjo fest sjell shumë gëzim dhe shpresë. Por çdo vit kremtohet në një situatë të ndryshme. Më kujtohet kur kam kremtuar Pashkët për herë të parë në Shqipëri, ishte marsi i vitit 1997. Gjatë kremtimit, kam parë, në atë kohë, i kujtohet e viti 97, kam parë disa besimtarë gjatë kremtimit, duke qarë. Por unë i kujtova fjalet e Jezusit, që ai tha pak orë, para se ushtarët të kapnin për të quar drejt kryqit, u tha apostujve, ju do të hidheroheni, por hiderimi juaj do të kthehet në gëzim. Kur gruaja është duke lindur, hiderohet se i erdhi ora e dhimbjeve, por kur lind foshnja, ajo e harron vuajtjen, nga gëzimi se ka sjell një njeri në botë. Të gjithë ne në këto javë, kemi përjetuar dhimbjen e lindjes. Edhe unë në këtë moment, kur para meje nuk kam një morit e madhe besimtarish, si që kemi pasur gjdo vit. Por, Jezu Krishti, që sot doli i gjallë dhe i lavdishem gavarri pas mundimeve dhe kryqëzimit, kryqëzimit shumë të dhimbshem, dhe mizor, sot në frimezone dhe në mbush me shpres. Po bejmë
shumë sakrifica, por le të hedhim me shpresë një shikim drejt një të ardhmeje që do të kurorizoj të gjithë sakrificat që vazhdojmë të bëjmë në këto ditë. Kjo është nata ma e bukur në tërë vitin liturgjik, nata që ka fuqi të shnderoj errësiren në dritë. Kemi filluar këtë kremtim duke ndezur qiriun e Pashkëve, që është simboli i Krishtit të ngjallur, duke dëgjuar me shtarin që këndonte drita e Krishtit. Pastaj, ata pak personat e pranishëm kanë ndezur qirin të tyre, që ne kujtojmë se edhe ne jemi dritë të ndryquar nga Krishti. Pastaj kemi dëgjuar atë këngë të gjatë, por shumë të bukur, që fliste me gëzim për këtë natë të madhe, të shenjtë dhe të bekuar. Kemi dëgjuar shumë leximë nga Bibla, leximi i parë fliste për krijimin. Do shta ju pyesni, por çfarë lidhje ka krijimi me ngjalljen e Krishtit? Krijimi ishte një paralajmërim i krijimit të ri që zuri vend sot në këtë natë. Shembali tha se kush bashkohet me Krishtin bëhet një krijesë e re. Kjo natë na tregon se jemi krijesë të re, pikërisht sepse jemi bashkuar me Krishtin. Kjo natë na mëson domethënien e të gjithë sakrificave që kemi bërë për 6 javë të kreshmeve, me agjerimet apo sakrificat e tjera që kemi bërë, kemi hequr dorë nga gjëra që na pëlqejnë. Por kjo natë na kujton fjalet e Jezusit: kokra e grurit që vdes jep shumë fritë. Krishti i ngjallur na garanton fritet e sakrificave që kemi bërë gjatë kreshmeve. Kjo natë ka shderruar dëshpërimin në shpresë, friken në kurajë, vdekjen në jetë. Disa gra që kishin ndjekur Jezusin para vdekjes së tij, shkuan tek varri ku kishin varrosur Jezusin. Deshen të tregonin për herë të fundit dashurinë e tyre për Jezusin, duke lyer kufomen e tij me vajrat e mirë. Kufomen e Jezusit nuk e gjetën, por një engjël u tha: mos e kërkoni të gjallin der të vdekurit. Ato ende nuk e dinin se Jezusi u ngjall. Por sa shumë të krishterë sot, edhe pse e dinë se Jezusi u ngjall, ende po e kërkojnë der të vdekurit. Kush janë të ta që e kërkojnë Jezusin der të vdekurit? Janë ata që e kërkojnë ma shumë në statujat se sa në Eukaristi. Janë ata që ulin koken para autoriteteve, dërsa i përçmojnë të farfrit. Janë ata që e puthin figurat e shenjtërve, por bajnë inat për të afërmit. Janë ata që mbushin kishat ditën e Pashkëve, por e harrojnë Zotin gjatë vitit. Të dielën e parë të kreshmeve kemi dëgjuar ungjillin mbi tundimet që djalli i paraqiti Jezusit. Me fjalët e tjera, djalli i tha Jezusit: mund të jetosh një jetë shumë të rehatshme e të pasur, ose mund të behesh shumë popullor, një person spektakular, ose mund të behesh një karrierë para të cilit të gjithë do të përkulen kokën. Jezusi ka fituar mbi Satanin. Nuk ju nënshtrua këtyre tundimeve. Ëndra e vetme e Jezusit ishte që me shembullin e jetës së tij të na mësoi dhe të na tregoi rrugën e dashurisë gadhenjëse.
prandaj ka falur armiqt, ka shërbier të tjeret, ka afruar me katarit, të semuret dhe të menjanuarit. Kështu ka merituar në gjaljene që ne po e kremtojme në këtë natë. Dhe të jetë kjo edhe ëndra jonë, edhe për ju të dashur të rinjë të reja. E di se shumë prej jush kultivoni një ëndër që një ditë të largoheni nga shqiperia e të drejtoheni një vendi më të pasur. Kush ëndërron të largohen nga shqiperia për të shkuar në një vend më të pasur, mendon se është guximtar. Por ai që vendos të qëndrojë në Shqipëri duke ëndërruar një Shqipëri më të mirë, është hero. Do shta shumë prej jush kënaqen të jenë guximtar, por kërkoni më shumë të jeni heroni. Shqipëria ka nevojë për ju, jeni e ardhmja e Shqipërisë. Dhe kjo natë, nata e fitores së dashurisë mbi urrejtjen, nata e fitores së shpresës mbi dëshpërimin. Le të jetë për ju nata që ju dhuron vendosmëri, që Shqipëria jonë, vendi stolisur me shumë bukuri, të bëhet për mes jush një vend edhe ma i bukur. Të dashur vëllezër e motra, kemi çdo arsye që të gëzohemi këtë natë. Jo vetëm këtë natë, por gjithmonë në jetën tonë. Nëse kemi kuptuar se ngjallja e Krishtit është fitorja e dashurisë mbi urrejtjen, e së vërtetës mbi gënjeshtren, dhe e drejtësisë mbi korrupsionin. Ky është turimi im për ju, dhe kjo është domethënia e fjaleve me të cilat përshëndesim njëri tjetrit në këto ditë. Gëzuar Pashkët, edhe unë ju përshëndes me të njëjtat fjalë. Gëzuar Pashkët, juve dhe familjeve tuaj. Forte dashur, me lutjet tona të përbashkëta, të ndihmojmë shpresën e lumtur të vëllezërve tanë. O hi gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, vepro në sakramentet e dashurisate të madhe dhe dërgojë shpirtin e beresimit për të përtëritur ata që janë të pagëzuar e që pas pak dhe të përsërisin premtimet e pagëzimit të tyre. O hi, ti me fuqit e padukshme, nësajjet e shenjave të sakramenteve, kryen veprat e mrekullueshme, ti e përgatit e kryesën e ujit në shumë mënyra që ta të regon të hirin e pagëzimet. Ohi, shpirtit endej bi ujra që në fillimin e botës, kështu që, qisha dhe herë, natyra e ujit fitoj fuqin shenjtëruese. Ohi, ti e shenove për në gjasimin e rilindjes me veç për ndarjen e përbitjes,
që në misterin e të njëjtit element, të shkaterohen veset dhe të lindin vërtitet. Ohi, ti, bite Abrahamit, i bere të kalonin detin e kuq në për të thatë, që populli i liruan nga roberia e faraonit, të parashenon të popullin e të pagëzuarve. Ohi, biri të pagëzuar në ujin e Jordanit gajoni, që lier me shpirtin shenjt. Dërsa ishte e varur në kryq, nga krahërori, rodi edhe uji bashk me gjak. Pas gjalljes e vetë, u orderoi nxënësve, shkoni, mesoni të gjithë popujt, duke pagëzuar në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit Shenjt. Shikoje me mirësi kishën tënde dhe denjohu t'ja hapesh gurren e pagëzimit. Bej që ki uj në përmjet Shpirtit Shenjt të fitoj hirin e të njëlindurit Birit tënde, që njeriu i krijuar në përngjasimin tënd me sakramentin e pagëzimit, i larë nga të gjitha ndyrësitë e vjetra, nga uji dhe shpirti i shenjt, të meritoj të ngjallet në foshnjërinë e re. Po të lutemi, o Zot, ne për birin tënd, në këtë gurë, fuqia e shpirtit qenjt, që të gjitha ta që do të pagëzohen, të varrosur bashkë me Krishtin në vdekje, bashkë me te të ngjallen në jetë, që me ti e tonë mbretëron në bashkim me shpirtin qenjt hyj për të gjithë shekuj të shekujve. Të dashur vëllezër motra, juftoj të gjithë që të përsërisim premtimet e pagëzimit, atë herë ju pies. A e bini mohit djallit dhe mbar veprave të ti dhe krejt madhështisë e ti? A besoni në hyen atin e gjithë pushtetqen, kryuesin e qjellit e rrokes? A besonin Jezu Krishtin, një të vetmin birën e ti Zotin ton, të lindur prej Maris Virgjel, që pesoj dhe që e varroso, unë gjallë dhe që ndronë në të djatën e Atit? A besonin e shpirtin shenjt, në kishën e shenjt katolike, në shoqërinë e shenjtërve, në faljen e mëkateve, në ngjalljen e trupit dhe në jetën e pasosur?
Dashu vlezër motra, në këtë gëzim të madhe që na sjellë kjo natë e shenjtë të Pashkëve, të forcuar me besim nga dëgjimi i fjales, të lutemi me fe të gjallëhyjit, i cili dëgjoi lutjet e birit të vetë, që të shikoj me mirësi edhe mbi vogëlsinë tonë. Të lutemi së bashku duke thënë, o atë na dëgjo. O atë, na dëgjo. Për kishën, bashkësin e lindur nga Pashkët, që t'i shpall botës lajmin e mirë të shpëtimit, që lind nga mundimet, vdekja dhe ngjallja e Krishtit. Të lutemi. O atë, na dëgjo. Për autoritetet dhe përgjegjësit e kombeve, që të din të ndërhyjnë atje ku ka vuajtje, shtypje dhe sklavëri, të lutemi. O atë, na dëgjo. Për të gjithë ne, që kemi marrë pjesë në përkujtimin e ngjarjeve të mundimeve të Krishtit, që të dim të jetojmë këtë Pashkë si një ndodhi kthimi, të lutemi. O atë, na dëgjo. Për botën mbarë, që ta gëzoj paqen e vërtet, të dhuruar për Krishtit të ngjallur, të lutemi. O atë, na dëgjo. Për ata që vuajnë, që piklimi i tyre të shnderohet në gëzim, të cilin askush s'mund t'u amarë, të lutemi. O atë, na dëgjo. O atë që në ngjalljen e virit të ndë zhduk gjdo frikë dhe bej të mundur atë që zemra jon nuk gudzon të shpresoj. Bej që zhdo njeri që e quan veten të krishter të repertërihet në vullnet e në vepra me besimin e ati që në pagëzim djehet ngjallur. Në për Krishtin Zotin tonë.
Lutuni vlezër e motra që flija ime dhe juaja të dale pëlqiesh me para hyet, atit të gjithë pushtetqen. Pranoj i po të lutemi, o Zot, lutjet e popullit tënde, bashk me kushtet e flijuara. Kështu që në fillimin e misterëve të Pashkeve, me hirin tënde, të na vlejnë për jetën e amshuar në për Krishtin Zotin tonë. Zoti qoftë me ju, dhe me shpirtin tënd, ti lartësojmë zemra, ti lartësojmë, te falenderojmë Zotin hinë tonë. Për një mendesh pune dhe një dhe drejt, është dhe të rajon e burim shpetim, të te falenderojmë, o Zot, në gjdo ko, por si do mos e dhe maderojmë, me hare në ketë nat, kur u flijua Krishti Pashka jonë. Dhe një men kje shëngji vërtet, që ishle me katet e botes. Duke vdekur e shkateroj vdekjen, dhe duke unë gjallur na për të riu jetën. Pra ndaj një zërizimi, në mbar botën, galdon me haren e plot e pashkeve. Por edhe fuqite për me dhe pushtere e njëllore, këndojnë në në lavdisate, duke të në papushin. Që vjen në emër të Zotit, jo atë dejet i dhimshem për vujtërisht e për zemërsisht po të lutemi, në për Jezu Krishtin, birin të ndë Zotin tonë, që ti pelqesh dhe ti bekosh këto dhurata, këto tefala, këto flite, shenjta e të papërlira, që po ti kushtojmë mase pari për kishën të ndë të shenjë katolike. Baje në pace, ruaje dhe bashkoje në mbarboten, bashk me shërbetorin të ndë papën ton Francesku, me mua shërbetorin e padenje, e me të gjithë besimtarët e vërtet, që ndjekin besimin katolik të trashguar prej apostujve. Letë të bjerë në mendo, Zot, për shërbetorit e tu dhe shërbetorit e tua. Letë të bjerë në mendo dhe për të gjithë të pranishme, fejë dhe për kushtinë të cilve e njehti vetë,
Per ata po ta kushtojmë, edhe ata vetë po ta kushtojmë këtë fli lavdi për vete dhe për të gjithë të vetë, që të fitojnë falen e mëkateve, sigurinë e jetës dhe shëlbimin, e po të drejtojnë lutjet e veta ty, o hyjë amshuar, i gjallë dhe i vërtetë. Të bashkuar me Barkishën, po kremtojmë ditën të e të shenjtë, në të cilën Zoti ynë Jezu Krishti u flijua për ne. Po ashtu, po përkujtojmë me ndirim së pari të lumen Mari, gjithmonë virgjër, nënën e të njetit hyjë dhe Zotit tonë Jezu Krishtit, po edhe shën Josefin, fatin e saj, shenjtrit apostuj e martir, Pietrin, Palin, Andreun dhe të gjithë shenjtrit e tu. Në sajë të meritave dhe lutjeve të tyre, bëj o Zot të gëzojmë gjithmonë ndihmen dhe mbrojtjen tënde. Pranoje me mërësi, po të lutemi o Zot, flinën e nështrimit tonë, që po të kushtojmë ne e mbar familia jote, edhe për ata që u denjove të rilindesh me ujë dhe me shpirtin shenjt, duke u dhuruar faljen e të gjitha mëkateve. Për cilë ditët tona në paqen tënde, në shpeto prej dënimit të pasosur, e në prano në numrin e të zgjedhurve të tu. Po të lutemi, ohi, shenjë të rojë me bekimin tënde këtë fli, pranoje si flish për të rore dhe të përkryer, që të bëhet për në korpi e gjaku i forte dashurit birit tënde, Jezu Krishtit, Zotit tonë. Ditën para mundimeve, a i mori buken në duart e veta të shenjta e të ndërueshme. I qoj si nga qjelli të ti, hyja dhe ati ti gjithë pushtetëshe. Të falenderoj me lutjen e bekimit, e theu, u adhan zanezve dhe vetë dhe tha, mërni e hanit e gjithë prej këti. Ky është korpi im që do të flijohet për ju. Po ashtu, pas ju kryedarka, mori edhe këtë kelp të madhërishem, në duart e veta të shenjta e të ndërueshme. Përsëri të falenderoj me lutjen e begimit, u adhan zanësve dhe vetë dhe tha, merni e pini të gjithë prej ti. Ky është kelku i gjakut tim, i beslidhjes së rrethit i amshuar, që do të derdhet për ju e për shumë njerëz, për faljen e mëkateve. Bejeni këte në përkujtimin tim. Misteri e fes. Jesus, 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 Jes
Prandaj, o Zot, ne, shërbetorit e tu, por edhe popullit të shenjt, duke përkujtuar mundimet e shenjta, gjalljen prej së vdekurish, e ngjitjen e lavdishme në qiell të Krishtit, birit tënë dhe Zotit tonë, po ja kushtojmë madërisatet e lartë prej dhuratave që ti vetë na i fale, flinë e pastër, flinë e shenjt, flinë e panjohë, bukën e shenjt e jetës së pasosur dhe kelkun e shpëtimit të amshuar. Hidhe shikimin të ëndë ëmbël e plot mëshirë mbi këto dhurata dhe pranoji, po ashtu si u denjove ti pranoje dhuratat e shërbetorit të ndabelit të drejtë, flinë e Abrahamit, atit tonë në fe, dhe atë që ta paraqitë Melkizedek, krye priftijit, flinë e shenjt, kushtin e panjohë. Për vujtërisht po të lutemi, o hi e gjithë pushtetshëm, që duart e engjëllit tënë të shenjt, të paraqesin këtë flinë e altarin tënë qiellor, në praninë e madhështisate hinore, që të gjithë ne, pjesë marrës të këti altari, duke u kunguar me korpin dhe gjakun e shenjë të birit tënë, të mbushemi me çdo bekim qiellor dhe me çdo birë. Le të bien me në Zotë për shërbëtorët e tu dhe shërbëtorët e tua, të cilët na prindë vullosën me shenjën e fesë dhe flajnë në gjumin e paqes. Po të lutemi, jep ju aty në Zotë dhe gjithve që pushojnë Krishtin, lumnin, dritën edhe paqen. Dhe shërptorëve të tu më katorë, që shërptorëve në shirën tënë e të paku fishme, na bëjven në shëqërin e shëjtërve të tu, apur dhe martim, me gjonin, shtjefnin, matin, barnabin, me të gjithë shëjtërit e tu, dhe i ka gëzojmë fatin e tyre të lutën, jo në sajtën mitëve të tunë, por në sajtë në shirë sate të paku finë. Në për Krishtin Zotin tonë, ti jo hy, të gjitha gjerat e mira gjithmoni kryon, i shenjë të ronë, u je pjetë, i bekon dhe na indan neve. Në për Krishtin e me Krishtin dhe në Krishtin, ti jo atë hy gjithë pushtetëshem, në bashkim me shpirtin shenjë, të qosh dëndere e lardi, për të gjishe kujte e she kujve. E nëzitun gërdri shelbuesit, e si pas mesimit të tihinor, marrim guzim të them, ati që je në qëll, u shenë të rohë e mërin, artë mbretëria jote, u bëdhën e sa jote, si në qëll, ashtu në reto, buken e tonë, përdiqme na e jepsot na i falfajet tona si i falim ne fajtore ta e mos naler te bjem ne tundi por naler nga i Në lëro po të lutemi, o Zotë, prej të gjithat të keqijave, dhe për mërësin tënde, na je paqen në ditët tona, e nësa i jetë me shire sate, do të lirohemi për gjithmonë prej mëkatit, e do të jemi të sigurit prej zotur bulimi,
duke pritur shprese në lume, ardhjen e shpelimtarit ton, Jezu Kristit. Ti, o Zotë, ti e mret, ti e gjithë pushtetëshë, ti e lumë të në amëshin. O Zotë, Jezu Krisht, ti ju ke the në apostujve të tu, po ju le pacen, po ju ja pacen time. Mos e shiko me katët tona, por fene kishe sate. Jep jasaj, si pas vullnetit të në pacet dhe bashkim, ti që jeton e mbretron në shekujt e shekujve. Pacë e Krishtit qoftë për herë me ju. Dhe me shpirtin të. Ja, që në gjithjet, Jezusi, a i që shlien me katët e botës, lumjemine që jemi tëftuar për gostin e qenjit. Unë nuk jam i den që të marbjes në trijezin të nënde, por thuaj një fjallë të vetëme, dhe shpjehim do të qenojnë, korë një gjallë në ishte, jetë në pasurë. Thank you.
Do të lexoj në këtë moment mesazhin e urimit që shkëlqësia e tij Ilir Meta, presidenti i Republikës, na dërgon me rastin e festës së Pashkëve. E nderuar shkëlqësia juaj, im Zot Gjergj Frendo, të dashur qytetar shqiptar, të dashur besimtar katolik dhe ungjillor, gëzuar dhe për shumë vjet festën e shenjtë të Pashkëve, festën e ringjalljes, festën e jetës, festën e shpresës dhe të dritës. Sot, Pashkët po i kremtojnë në një farë mënyrë me dyert të mbyllura për shkak të pandemisë, që po shkakton shumë dhimbje, varfëri dhe frikë. Ndaj, më shumë se kur, të gjithë kemi nevojë të ndjejmë thellë në shpirt dhe në zemrat tona mesazhin e Krishtit të ringjallur, i cili na porosit: unë jam i gjallë në mesin tuaj, prandaj mos keni frikë. Ringjallja e Krishtit na siguron se Zoti, për çdo që beson, është i pranishëm kudo, në çdo vend dhe në çdo kohë. Ndaj, le të shndrojmë këto momente të vështira që po përjetojmë në forcë dhe kurajo, sepse edhe pse fizikisht larg njëri tjetrit, por me solidaritet dhe gjithëpërfshirje, ne do t'ja dalim. Sepse, si që na porosit edhe Papa Francesku, ringjallja e Krishtit është forcë dhe kurajo në momentet më të vështira për marrë njerëzimin. Dashnia na bën që të shpresojmë në një botë më të mirë. Ti gëzohemi pra thjeshtësisë së festës së Pashkëve në familjet tona, dhe le ta ndajmë gëzimin tonë në lutje për shëndetin e tafërmëve tan, për shërimin e të prekurve nga kjo pandemi dhe për gjithë mjekët, infermierët, herojt tan që po shërbejnë me përkushtim dhe sakrificat pa shembullta në vijën e parë të mbrojtjes së shëndetit të çdo qytetarit. Të lutemi edhe për priftërinë dhe klerikët, të cilët po ndihmojnë në të gjitha mënyrat duke qenë pranë kategorive më të vujtura. Të ndajmë të mirat dhe lumturinë tonë veçanërisht me të moshumt, të vetmuarit dhe njerëzit më në nevojë, të cilët më shumë se kur kanë sot nevojë jo vetëm për dëmshuri, por për dashuri dhe ndihmë. Ju uroj gjithëve Pashkë të bardhë dhe të bekuara, me shpresën
që mesazhi i kësaj dite të shenjtë të sjellë ringjalljet vërtet në shpirtrat tanë dhe në zemrat tona, në familjet tona, në shoqërinë dhe në marrëkombin tonë. Një urim të veçantë kam për komunitetin e dashur të shqiptarëve në Italinë mike të prekur rënd nga pandemia, për arbreshte mrekullueshëm, për Arbana si fisnik të Kroacisë dhe për gjithë besimtarët shqiptarë kudo ndodhen. Pashkë të mbara, i juaj Ilir Meta. Dërojmë shkelqesin e ti, Presidentin e Republikës, për këtë mesazh. Dhe se kemi dëgjuar, Krishti është afer atyre që po vuajnë nga kjo sëmundje, është afer atyre që po punojnë për shërimin e tyre. Ka përmendur Presidenti, mjekët, infermieret, e shumë vullnetar të tjerë, ne? Të lutemi për ata, të lutemi. Në ndiko, o Zotë, shpirtin e dashurisate, dhe bej që ata që i ushqeve me misteret e pashkeve, të jetojnë në përkim me dashurin të ndë, në për Krishtin Zotin tonë. Në këtë kremtet e pashkeve, ju bekoft hyje gjithë pushtetëshem dhe ju ruajt prej çdo mëkati. Me ngjalljen e të një lindurit birit të vetë, hyje e riperteriu mbar një rezimin, a i ju dhuroft edhe pavdekësinë. Bas kremtimeve të mundimeve dhe Krishtit, me gëzim po i filloni festat e pashkeve, bëft Zoti që plot gëzim të arrini në festat e jamshuara. Në emrin tim, në emrin e meshtarve, këtu të pranishem, në emrin e motrave, juve e familjeve tuaja, ju uroj gëzuar pashket. Mesha është kryer, shkonin e pace, aleluja, aleluja.